jo vlora e përdhunimeve, jo vlora që nuk i respekton vajzat dhe grat, por është qyteti ku vajza mund të frekuentoj edhe gjatë orëve të mbrëmjes dhe të shijoj të drejta dhe lirin e saj, pa u paragjukuar, pa u diskriminuar, pa u përdhunuar. Në mbrojtje të viktimës, për të ngritur zërin në mbrojtje të dinjitetit të viktimës, për të ngritur zërin të dihet se ku po i jepet shërbim viktimës, për të ngritur zërin se ku, se si do mbrojt kjo viktimë, se si do dënohen këta përdhunues seksual. Ne kërkojmë që institucionet, autoritetet përgjegjëse të marrin të vazhdojnë të marrin masat me qëllim mbrojtjen e saj dhe të vazhdojnë deri në fund punën hetimore për dhe dënimin e autorëve të veprës së dhunës sipas legjislacionit në fuqi. Jo vetëm vluna duhet për me quë zonin, por tashmo ishte një thirje për ta ne, që jo vetëm se jena të ju morë me misionin për varzët edhe për gratë mi fuqizuata, por për ta në Shqipnin, nëse realisht dona me për me pas familje të shnëqme, një shoqni që e cë për para, na duhet me ditë me doshtë, dhe pra ne ta në bashkë kështu, zoni erdhe maj fort besoj sëtë po tjetër për i ta në qyteteve, por edhe Shkodra me kontributin e vetë sëtë. Lidhur me rastet e dhunës, numri vazhdon, vjen në rritje. Dhe ne këtë, për hir të së vërtetës, e shohim edhe si një tregus deri diku pozitiv, për faktin se rastet kanë arritur të ndërgjegjësohen dhe të jenë shumë më tepër sensitive dhe të raportojnë dhunën. Nga kjo pikpamje pra është një element pozitiv. Nga ana tjetër, vazhdojnë në mënyrë të ndjeshme shifrat dhe rastet se nuk dua t'i quaj shifra, njerëzit, gratë që kanë humbur jetën për shkak të femicidit.